21-shin e humbi Anglia. Kjo është pak po e sigurt. Në Se humbi Thomas Müller? Në 24 Nuk ishte termal, nuk në ishte 24 nuk ishte Nëse do të sote. shënonte Në Thomas Müller, 24 fliste ndryshe. skuadra që do të fitonte ndeshjen Gjermani-Spanjë do të fitonte trofeun. Atë e Fitues, fitoi ishte arbitri. fituesja. Pa ç'rëndësi ka, domethënë edhe me arbitër pa arbitër, po. Po po, UEFA doli 3 muaj mbrapa tha na falin tha po. Po E, pa, 2010 gabuam. Ishte nusja E, pak kuptoj, shtatzan, pra, 2010 kështu nuk që kërkoi ndjes FIFA. FIFA në ja. 2010-ën. Aha. Po në 1966 A nuk duket asnjë gjë e qartë, Si ende mos s'duket? duket, as nga Duket që AI. ç'ke me të. Jo, me që Duket që ç'ke me të. Po të fillojmë të luajmë Vetëm shah kështu. Skoci duket. Po të fillojmë të Vetëm luajmë tifozët shah. skoceze Po, po, shohin po, që po. topi ka kaluar, asnjë tjetër. Po 2010-ën 3 metra, Jo, 3 jo. Me, me. 3 jo, 1 metër ishte, po do duhet ta shpaguanin atë të 66. Okej, Po, okej, absolutisht. okej. Nuk kështu që aty te 2010-a u bëm 1 me 1. Pastaj përpara dhe mbrapa, pastaj nuk keni Is pse Is it coming home? Kjo është pyetja e madhe. Po, domethënë. home do apo të hoam? Ë? Home apo do të hoam? ndojmë neve, do të ndojmë.